Ndërsa në Maqedoninë e Veriut janë shtuar debatet dhe kritikat në mesin e partive politike pas vizitës e Albin Kurtit në Shkup dhe në Tetov, ka reaguar edhe qeveria e Kosovës. Zëdhënësi përparim Kryeziu ka thënë se Kurti në këto dy komuna ka shkuar me ftesë të kryetarve, duke përmendur edhe mbledhjen e përbashkët mes dy qeverive në shtator të vitit 2021. Vizita e kryeministrit Kurti në Maqedoninë e Veriut u bë me ftesë të kryetarit të komunës të Çairit, Visarganiu, dhe kryetarit të komunës të Tetovës, Bilal Kasami, me rastin e riemërimit të një rruge në Shkup me emrin e veprimtarit Adem Demaç dhe inaugurimit të rrugës që lidh fshatin Vic me fshatin Selc. Në mes të muajit qershor, po ashtu me ftesë, kryeministri Kurti kishte marrë pjesë në forumin e Prespës në Strug, në kuadër të së cilit ai kishte zhvilluar takime edhe me zyrtarë shqiptar të Maqedonisë së Veriut, duke përfshirë kryetarin e BDI-s Ali Ahmeti. Qeveria e Kosovës i është përgjigjur edhe presidentit të Serbisë, lidhur me deklaratën se Kurti në Tetov promovoi Shqipërinë e Madhe. Siç duket, Vučić është nisur nga vetja e tij, insistimi në Serbi të Madhe, dhe pas katër luftrave të humbura me emrin Bota Serbe dhe në akuzoneve kot. Faktorët politik maqedonas e shohin si nacionalist qëndrimin e Albin Kurtit, ku gjatë fjalimit të të cilit në Tetov u shfaq një flamur i Shqipërisë së Madhe.